24 gushti është një ditë me rëndësi të veçantë për besimtarët ortodoks. Në këtë datë ata përkujtojnë Shën Kozmajin. Në rrafshinën e ulët të Myzeqes ndodhet manastiri Shën Kozmajit, ku çdo 24 gusht besimtarët ortodoks shkojnë për të festuar ditën e shenjtit, duke u lutur dhe duke ndezur qirin. Ceremoniali i festimeve zgjat gjatë gjithë ditës në këtë vend të shenjtë. Ose Baba Kozmaj, emër me të cilin e pagzuan shqiptarët, lindi në vitin 1714 dhe vdi si jeromonak ortodoks i martirizuar me varje në fshatin Kolkondas të Shqipërisë me urdhër të Kurt Pashës së Beratit më 24 gusht të 1779. Turqit ja udhën trupin në lumin Seman, por mbas 3 ditësh, ato i gjetën të kryshterët dhe varrosën me ndërime në manastirin e Shën Marisë, ku gjendet sot manastiri hirshëm i Shën Kozmaj të Kolkondasit. Shën Kozmaj, me predikimin e thjeshtë dhe shembullin e jetës së tij asketike, ishte një reformator i madh për kohën. Ai shpresonte se besimi tek Perëndia realizon tek njeriu një ideal moral që do ta ngrejë në shkallë të lartë të jetën shoqërore, sipas moralit të Ungjillit që përmbledhet i gjithë në duaj e Zotin, duaj të afërmin si vetat. Shën Kozmaj i shkojnë për 7 fjalët e Shën Pavlit, apostullit të kombeve. Por me hirën e Perëndis, jam ai që jam dhe hiri i tij ndaj meje nuk qej kot. Madje jam munduar më shumë se gjithë të tjerët, jo unë, por hiri Perëndis që është me mua. Kisha ortodokse shpalli shenjtor Murku në 1853. Shenjtori zyrtar i njohur dhe i shpallur u bë në vitin 1961. Për besimtarët, manastiri Shën Kozmajit mbetet një vend i përhershëm pelegrinazhi.